të premten në Balkan Talks. Kryeministri Albin Kurti është vlerësuar për strategjinë e presionit ndaj kundështarit në dialogun me Serbinë, por publicisti Nexhmedin Spahiu paralajmëron që kjo është një taktikë afatshkurtër dhe se suksesi do të matet veç me njohjen reciproke. Kurti e bën nervoz Vučićin e tjerë. Kjo është, këtë mund të kapitalizoj në zgjedhjet e brendshme Albin Kurti, por kjo nuk do më thonë se është kapitalizim interesave të Kosovës. Kapitalizimi interesave të Kosovës është kur nëse aje detyron Vučićin ta njohë Kosovën. Balkan Talks, të premten, ora 18:30 në Euronews Albania.